Familia e Fatona Jërizit ka paditur kryeministrin Albin Kurti, zëvendësin e tij Besnik Bislimi, deputetin e lëvizjes vetëvendosje Arborexha si dhe avokatin Gazment Halilaj, pasi pretendojnë se i kanë ofenduar kur kanë folur për rastin e antarit të tyre të ndjerë. Artana Jërizi këmgull se vëlla i tij Fatoni nuk mund të quhet kriminel. Po qëto janë të quhet kriminel, qëto senen, për qa me quhet një njerë kriminel? A i s'ka bo krime? A dhe që quhet një njerë kriminel? Nuk alëzu, një njerë kriminel quhet kur të ba masakra prej ngra e thmi, a i quhet kriminel? Jo tash veqi ju ikë pej burgi, e quni kriminel. Përdorimi i shprejes ofenduse fyse me terminologi kërësit një kriminel nuk njifet në kotë dhe në literatur, andaj ne si avokat, une nuk e kam parë të arsyshme që dikush ta ketë komoditetin ashme tepër në qeveri, sepse në mbledhën e qeveris diskutohen plane shtetërorit, afat gjate aty, është ke shpëdorë dhe tika e postit të cilin me faqen. Familia kërkojnë që këta personat të tërheqin fjalët e tyre dhe të kërkojnë falje, ndërsa u përmend si mundësi edhe kompensimi. Ndërsa nga avokati Gazment Halilaj ata kërkojnë që të sqarojë edhe deklaratën e tij, se ku qëndron pas vrasjes së një ushtari rus për të cilin ishte dënuar Fatona Jërizi. Unë vret më shumë ti ç'ky. Që u dol ka deklaru, e diu në kush e ka vrarë rusin. Nuk e ka vrarë Fatona Jërizi ka thonë, po e diu ne. E ç'ky do të më dhon përgjigje? Kush është ai person që ka vrarë rusin? E vllavi jam i mojti 60 vjet burg. Pas 60 vjet e po del kë po thet, e di unë kush ka vrarë. E këtu do të ndonë përgjegjësi para shtetit patombe. E ju më shef. Vllai Fatoni Tartani ka qenë i përfshirë në rast pasi dokumentat e tij ishin gjetur në vendin ku ishte vrarë efektivi serb. Ai tha se nuk ka patur probleme me autoritetet në Kosovë dhe Gjermani dhe po lëviz lirshëm. Fatona Jërizi ishte aratisur nga burgu i Smrekonicës në 6 korik të këtij viti dhe më pas ishte akuzuar se ka vrarë një polic në Serbi, ndërsa vetë u vra nga autoritetet serbe në datën 19.